From the center of Tirana to listeners across Albania and the world, The Morning Show with Blendi and the team, each morning from 7 till 10 on Radio Club FM 100.4. Mirëmëngjesi, mirë se keni ardhur në klubin e mëngjesit. Jemi shtuar me vajzë, miq dashur, këtu në klubin e mëngjesit për momentin. 3-3 çuna. Na bashkohet edhe Marinela sot mëngjes. Mirëmëngjes Marinela. Mirëmëngjes. Kënaqësi që të kemi këtu në studio Marinela Rokia, miq dashur. Është një vajzë e cila është në gar për kreun e forumit rinor eurosocialist. E thash mirë? Po, shumë mirë. Ose freshi, siç njihet. Tani ka pasur një po themi një seri ngjarjesh që janë i kemi vënë edhe ne në lajme e tjerë. Quhet kjo Fresh Voice. Na tregu pak si qëlloj që ti je sot këtu dhe je, se me që kuptoj unë tani, ti je, kam mund të këtë pasur shumë njerëz që kanë dashur që ti jenë në këtë garë, po ti je ndër këta pretendentët final. Je drejt fundit dhe ke akoma për dënë e mund t'ishe para në finish. Si u përfshive, Marinela? Si e deri këtu? Aktivizimi im në forumin eurosocialist të Partisë Socialiste, nisi që simpatizante e kam nisë që në moshën 14 vjeç, pastaj që nga fushata e vitit 2013 kam qenë aktiviste e përditshme në Fresh. Që do të thotë një aktiviste e përditshme? Aktiviste e përditshme do të thotë që çdo ditë pas fakultetit e kaloja pas ditën time pranë forumit për të punuar dhe të dhënë kontributin tim ajsa kisha mundësi. Më kuptova. Kjo janë domethënë gjëra që shkon atje, katërin të tjerë. Po, organizon aktivitete. Okej, okay, gjëra ndryshme bëhen. Përfshihesh në kauza të ndryshme. Edhe një njerëz kam përshtypjen unë, edhe kjo është pjesa e saj, kur ju jeni të rinj, atje mund të ketë çuna goca të tjerë domethënë që janë interesante dhe krijon dhe shoqëri apo jo. Po, jo vetëm që krijon shoqëri, ti ndan ide mbi tematika të ndryshme, propozon ide për zhvillime dhe aktivitete të reja. Në datën 20 mars të këtij viti u lançua fushata Fresh Voice, ku pati më shumë se 4000 aplikant. Më pas kaluam fazën, ne dham audicionet. Në fillim, po? Po, 4.000, ne dham audicionet. Pra edhe ti ishe një ndër 4.000, ti aplikova ati. Një ndër 4.000. Aplikova, pastaj u zgjodhën 285, që kaluam fazën në raundin e parë, pastaj u hap një votim online dhe u përzgjodhën 20 më të votuarit, nga cilët unë isha e pesta dhe e para nga vajzat. E para nga vajzat, okej. Okay. Shumë mirë, se edhe kjo ka rëndësi. Sa janë djemë, sa janë vajzat tani në fund? Tani në fund janë 5 djemë dhe 3 vajza. 5 djemë, 3 vajza, do me thëmë 8 konkurent. 8, 8, 8, 8 finalist. Po. E kuptoj. Dhe si do të funksionoj, si do... Tani që të 8 shkonin në një finale të fundit, apo është me eliminim? Jo, tani do të votojmë nga antarësia. Një antar, një vot. Okay. Janë 20.000 antarë që votojnë. Ka që shpera është një flet votimi me 8 emra. Po, Dhe sa vetë pritojnë që të votojnë? 20.000 antarë. 20.000 antarë. Të freshit? Në gjithë Shqipërinë. Okej, okay, super. Kur është kjo? Në datë 22 tetor. Oh, së shpejti. Pastaj prandaj, okay, dakor. Tani dua që ne të mësojmë pak, dua të mësojmë pak për ty. E di që ti ke studiuar për, ke mbaruar për shëndetin publik, ndërkohë që ke filluar aktivizimin atje. Pse ke zgjedhur shëndetin publik? Në fakt, pasioni im ka qenë gjithmonë politika, por shëndeti publik mendova se do më kompletonte. Jo gjithmonë, që kanë 14 vjet. Që 14 vjet. Mendova se shëndeti publik do më kompletonte më shumë në zgjedhjen që bëra, pasi më pëlqen të kujdesem për njerëzit, të mësoj më shumë edhe rreth kësaj fushe. Madje në qoftë se do të zgjidhesha edhe për forumin, do kujdesesha me ato termat, po ta përshkruaj pak. Në shkollë kam mësuar që dy gjëra janë kryesore, sistemi nervor dhe qarkullimi i gjakut. Pastaj vijnë plotësuese organet dhe gjymtyrët. Dhe Fresh do ta shifja, do filloja të kujdesesha nga koka, si dhe më pas trup, po, dhe më pas do ta shtria në kapilar. Të gjithë. Mendon që Fresh ka nevojë për këtë apo jo? Ka nevojë. Ka nevojë për një organizim të Fresh apo çfarë? Ka nevoj për një organizim që duhet filluar nga baza, por problemi zgjidhet nga koka, themin e gjithmonë. E kuptoj, pra duke zgjedhur një, shiko, thon shpesh për shkakun që organizatat marrin karakterin ose personalitetin e njerëzve që i drejtojnë. E beson këtë? Organizatat, shtetet, vendet. Ke një mbretë të keq, gjithë mbretëria është shihet si e egër, ose njerëzit bëhen, domethënë ti po. Mendon këtë? E mendon po, që ke se çfarë japësh nga ana karakteriale, nga ana e personalitetit që Freshi të jetë një reflektim qoftë edhe pozitiv i cilësive tua. Po, un kam dëshirë të jem ndryshim pozitiv në Fresh dhe ashtu siç kam punuar këto 3 vjet për ditë, do vazhdoj të punoj për të evidentuar problemet,
të shohim ku janë mangësit dhe më pas të punojmë. Ku mendon se janë mangësit tani për shkakun? Sa mendon që s'ka funksionuar? Pse gjendja është për të reformuar kështu? Ka nevojë për shumë aktivitete të tjera, jo vetëm unë programin që kam shkruar, të cilin e kam sjellë edhe sot. E shikoj këtu. Bravo ti një herë, se e shikoj që je ke ardhur përgatitur kështu. Po. E kam ndarë në disa strategji, strategjia politike, strategjia social-shoqërore, strategjia e bashkëpunimit, strategjia mediatike dhe digitalizimi dhe strategjia antidiskriminim. Mm-hmm. Të cilat këto me ndërthurjen që ato bëjnë, do t'i japin, do më thënë, shtimin e radhve të fresht, që është një qëllim kryesor, që ka forumit. Që më shumë të rinë të vinë, bëjnë pjesë e forumit. Po. Keni dhe garë për këta? Po, është dhe garë, pa dyshim. Se ka, mund zjetin forumet të tjera, po. Pra ju doni që të rishni një njërës të rinjë, bëjë që kjo, që kjo të ndodhë, do duhet që freshit të ofroj, kam përshqime në mund diçka speciale, që këta të vinë atit, mos jetë e njëta gjë, do më thonë, po thjesht ndrojnë gjyrat dhe ashtë, jam i PD-s, apo jam i PS-s, apo jam i LSI-s, ndo njëherë ajo mund të kthehet, do më thonë, duhet ketë diçka, që ta bëj atë që të vlej për një të ri që të vi, unë thotë bëjmë pjesë e kësaj, sepse kjo ka 1 2 3 4 gjëra që mua më përkasin apo që unë përkas aty apo. Ky program jo nuk është vetëm në qëllim të shtimit radhve, por dhe në qëllim të përgatitjes së politikanëve të rinj, pasi ka shumë nevojë Shqipëria sot, duhet ta kurojmë me detaje atë që do të na udhëheq, pasi duhet të ketë disa cilësi, mendoj unë, integritet moral, profesionalitet, punë, vendosmëri, bindje, se jo kushdo mund të jetë një udhëheqës i një forumi partijak. Jam dakord me ty. Që duhen edhe duhen politikanë të rinj dhe politikanë ndryshe, në kuptimin më të mirë të fjalës, që ti shpalosin këto cilësi. Dua të pyes tani pak që të mësojmë pak për ty, nga vjen ti? Unë vim ku ke lindur? Unë vim nga krahina e Kurveleshit, nëse e ke dëgjuar, kam lindur dhe jam rritur në Tetelen. Ka dëgjuar. Edhe ata që s'din se ku është emri, ja din, po. Kam lindur dhe jam rritur në Tepelen 18 vite dhe kam 4 vjet që jetoj në Tiranë. Tani ti ke ardhur në Tiranë kur u bëre pjesë e fakultetit mjekësisë? Po. Mbarove atë si dole? Si dole me shkollë? Kam dalë mirë. Merr malli për Tepelenën? Më merr malli. Si kam kaluar? Shkon? Gjithato vite shkoj sa herë kam mundsi. Është se kot e lirë. Vendi vogël është aty, po tani me një shesh të ri, po kalaja më në fund janë nequr ato meturina dhe gjërat që ka dalë diçka. Ka dalë në dritë. Po ti e di që gjithë bota është me origjinë nga Tepelena. Unë i pari. Kështu që mund të thonë patjetër, po mund ta themi këtë. Edhe pak Kokfort. Po shpresoj për mirë ata. Për mirë do ta shfrytëzojmë për mirë këtë cilësi që kemi. Trego pak për fëmirin. Si e rritur atje në Tepelenë? Çfarë ka qenë e rëndësishme për ty? Nëse do të më thoshe që një gjë për shembull më shënjoi në fëmijëri edhe kjo ishte çfarë do të thoshe ti? Është pak e vështirë të flasësh për gjërat që ndonjëherë edhe të lëndojmë. Fëmiria ka qenë e bukur, por në adoleshencën e hershme më është dashur të bëhem për një periudhë të konsiderueshme nëna e dy motrave të mia më të vogla, për arsye se nëna ime ka pas probleme të rënda shëndetësore. Kjo më ka ndihmuar sepse më ka bërë më të fortë për të përballur me sfidat e ardhshme që do të vinin. Por nuk më takon mua të qajm se kjo periudhë ka kaluar shumë mirë dhe miq të afërm i kam pasur plot. E tia ke dal. Patjetër. Nga sa duket. Domethënë janë dy montra. Po, më të vogla. Ato të mbështesin? Po, patjetër. Çfarë thon ato për garën? Çfarë thon ato për shkakun për Marinelën si e shohin ato Marinelën kryetaret e freshit, këto motrat e vogla? Po ato më shohin me kënaqësi, më ndjekin kudo, duan që të motra e tyre të vazhdojë. Ato janë nëntare ndërkohë. Janë më të vogla për të votuar. Janë më të vogla. Shumë regjistruar ato. Po, po tani, ndërgjera që të pëlqen të bësh tani, përveç se folëm pak për këtë pjesën e politikës. Çfarë të pëlqen të bësh që s'ka të bëjmë as me freshin fare, as me shkollën fare? Çfarë është diçka që ka të bëjë me ty? Më pëlqen edhe të lexoj. Më pëlqen të shoh filma, kur kam kohë të lirë. Më pëlqen të luaj shah. Cili është autori i preferuar? Ka disa autorë të preferuar, më pëlqen Kissinger, Diplomacia, se preferoj të lexoj shumë nga politika. Lexoj nga këto. Biografitë e këto gjërat? Po. Hillary Clinton më pëlqen. Po filmat? Filmi im i preferuar është Lista e Schindlerit, që unë e shoh gjithmonë. Schindleri ishte një njeri i jashtëzakonshëm që gjatë luftës së dytë botërore jo vetëm që shkriu pasurinë e tij, Liam Neeson te ky film, po. Edhe rrezikoi dhe jetën e tij për të shpëtuar jetën e mira e brenjve dhe është një, për mua është një njeri i ndjeshëm dhe është një person i jashtëzakonshëm që i duhet sot Shqipërisë. Po komedi, të pëlqejnë komedi ty? Më pëlqejnë edhe komedi. Zoolander për shembull ose My Big Fat Greek Wedding. Po, edhe ato më pëlqejnë. Okay. Mirë, shumë mirë. Shikom, unë turoj fitore në garën e datës 22 tetor. 22 tetor.
nuk e di a beson te Zoti ti, po, po beson? Beson? Besoj në Zot. Me kë beson se është Zoti këtë radhë? Në ju të tetë. Unë besoj se Zoti gjithë nga ne kemi brenda vetes. Mm. Dhe është është forca, fuqia jon që na na bën të ecim përpara. Nuk ndonjëherë nuk është e nevojshme të shkosh në kishë apo në xhami për ti për të folur me Zotin. Jo, jam dakord me këtë, se Zoti është Zoti është brenda nesh. Nëse bukur që ti ndërtosh një shtëpi Zotit, sigur ka nevojë. Sa me sa katë do dhe me sistem groje. Mirë, unë falenderoj shumë. Shikoj edhe te Facebooku, njerëz që mund të jenë interesuar për të njohur ti më shumë. E shikoj që sloganin e ke vendosur fitoj edhe për ty. Sepse kjo është pra ti do që ta ndash të fitoren. Ky është premtimi që ti po bën. Do të luftoj për ta. Dua që ta mbash Marinela. Po, se të kemi në regjistrim këtu. Se ti thua do fitosh edhe për ata dhe dua që kur ti të fitosh, ti të luftosh edhe për ata. Jo vetëm që do fitoj për ata, po do luftoj për ata që secili të ketë vendin që meriton. Okej. Okay. E kemi me shtrëngim duar. Po. Le bësh. Okej. Okay. Dakor. Mirë, gjeni Marinela, miqdash quhet Marinela Rukia. Është njëra ndër garuese 8 garuese 22 tetor. Freshi zgjedh një njeri të ri për ta drejtuar forumin e të rinjve. Marinela Rukia është njëra prej tyre. Suksese. Faleminderit. Okej, okay, kthehemi pas pankimit e mëngjesit tani Echo Smith.